Zoti Dobi, zonja Tabaku, e përmendi periudhën e saj si zëvendës ministri integrimi i druheni se ju jeni tani zëvendës ministër, por mund të jeni dikur në opozitë si majorancë aktuale dhe mund të gjendi me ende në opozita që s'do antarësohemi në BE? Unë në fakt besoj dhe bazuar mbi të tërë prognozën dhe fjalët që ka thënë vetë Komisioni Varhelyi, që Shqipëria vërtet tashmë ka potencialin që në 2030 të bëhet pjesë bashkë Europian dhe për mendimin tim kjo është pjesa më rëndësishme. Për te të tërë debat politiket momentit, kush në qeveri se kush në opozit, besoj që është objektivi të tërë ne, dhe në fakt edhe zonën Tabaku e falenderoj për të tërë punën që ka bërë në kryet Komisionit të Shtetit Integrimit. Ne kemi pasur një sër shumë rita, mund të them diçka për komentet të ndryshme pra. Tani, për të thënë dhe për pjesën e pozicionit negocues shumë e rëndësishme për të kuptuar që pozicioni negocues të të tërë shteteve anëtare, të cilat ulen ato tryes, janë konfidenciale, është, si themi, pjesë e praktikës së punës bashkëtorë. Pozicioni i Bashkimit Evropian e kemi parë, e kemi lexuar, pozicioni i përbashkët. Pra, jo pozicione negocues të sesisë shtetantar, quhet pozicioni i negocues, pozicioni e të tërë shtetantar dhe në fund Këshilli prodhon një që është unik. Ju zonja Tabaku nuk keni të drejtë bëni publike pjesë të caktuara të pozicionit nëse që ka se Tedi është i ridhur këto diskutime kam 11 vite që dëgjoj. Shikoj Tedi, të gjitha këto që thua ti nuk kanë asnjë vlerë, sepse së pari një është ka ndodhur në praktik se ti një muaj ke që ke hyrë në punë dhe e di që nuk këto i kemë dëgjuar, nuk e kemë jetuar. Ka disa muaj, po. Po pak muaj ka. Po nuk ka rëndsi, po pak muaj. Plus kanë qenë pjesë të tërë sisteme që në vitin 2017 kemi disa vite edhe që kemi bashkëpunuar bashkërisht, mos themi që jam i ardhur sot edhe nuk di ç'ndodh. Më lejo të them. Kam qenë pjesë e këtij procesi për një periudhë kohë gjatë, për këtë pak të besoj mund të bëjmë dakord. Për procesin e integrimit, Edi, asnjë nga anëtarët e shoqërisë civile, të cilët janë organizata të rëndësishme, por kjo nuk ka rëndësi se kjo është një nga elementët, por asnjë prej tyre nuk është konsultuar. Ka pasur vetëm një tryezë partneriteti, të paktën në fushën e shoqërisë civile, median, asnjë tryezë partneriteti. Dhe unë kam diskutuar sot me një grup shumë gjerë, por të thënë kjo, nuk ka rëndësi fare se sa tryeza bëni ju, se sa raporte çoni ju, se sa prezantime PowerPoint-i bëni ju, se sa 700 punonjës të administratës mund shkojnë atje e sa udhtime bëni ju. Ju nuk e keni kuptuar akoma që thelbi i këtij procesi nuk janë këto shifrat që na shisni, por cilësia dhe brëndia e asaj që po ndodh. Dhe nuk ka asnjë dieni askush as për brendinë e dokumentit, as për reformat që do ndërmerret, dhe as për atë që pritet që të ndodhë në muajt e në vitet në vijim. Duhet të kuptoni që ministri do thoshte që procesi nis tani nuk antarsohemi sot, nuk antarsohemi nesër. Dhe di që nuk do antarsohemi as 2030-ën, nëse por ka nisur me këmbën e gabuar. Shikoj çfarë ka ndodhur për shkakun me Serbinë, meqense është shteti që është i pari që po provon metodologjinë e re dhe që ka hapa është duke pasur hapa pas në fakt. Mbas 7 ditës mbashë u miratuan mbledhje qeverie, pozicioni negociusi i Serbisë për grup kapitullin e parë u bë publik. Tani ne as me standardin e Serbisë nuk jemi. Ndërkohë që sot un kam diskutuar, nuk e bëj dot publik dokumentin, un sot kam diskutuar me shoqërinë civile bazuar mbi dokumentin e komisionit benchmark interim benchmarks i cili është i vetmi dokument i publikuar. Un kam lexuar masat sepse mund të jem një nga personat deputetët që e kam lexuar përveç qeverisë që sigurisht janë hartuesit dhe anëtarët e grupit punës. Është komplet jashtë realiteti. Është një dokument i cili për mua nuk ka rëndësi si është konsultuar me Brukselin, se s'do më thonë që Brukseli i di shumë mirë ato që bëjmë ne. Është një dokument jashtë realiteti, janë masa të vjetra. Nga sa